Mirë mëngjesi dhe mirë se vini në një tjetër vlogmas. Unë presupozohet, jo presupozohet, unë e mora pushim sot. It's a mouse, mama, it's a mouse. Ta fikim dritën, mami? Unë e mora pushim sot, edhe nesër, nga puna. Sepse kisha në plan që të dilja, të bëja ca gjëra, të bëja ca video për vlogmas, bla bla, më shumë. Paktën një 2-3 video thash t'i bëj këto 2 ditë që janë pushim, pastaj është fundjava. Që edhe unë të kem mundësi të postoj ditë për ditë, se për ndryshe nuk, domethënë t'ju tregoj thjesht që unë punoj nga shtëpia dhe jam ulur aty në laptop, nuk ka sens. Kështu që nejse, ky ishte plani. Ajo çka po ndodh në të vërtetë është që Bianca është sëmur. Me sa duket ma ngjiti dhe mua tani. Edhe nuk e kam çuar fare në kopër sot. Nëse ajo bëhet më mirë dhe nuk ka temperaturë, do ta çojnë nesër. Për ndryshe, do rinë në shtëpi me mua. Tani unë nesër kisha në plan të shkoja një qendër tregtare. I love you, mami. Sot kisha në plan një të pastroja shtëpinë, të sistemoja të gjithën. Gjë që nuk është aq e thjeshtë me Biancën këtu. Ajo çka do bëjmë neve në të vërtetë është tani do mundohem të pastrojmë çik shtëpinë. E di që kisha bërë planin të pastroja me themel, të sistemoja të gjëra etj etj. E ty kiss mami, puç mami. Ideja është që Bianca është pa qef, është me temperaturë. Dje darkën i shkojnë çik lart temperatura, po i dham ibuprofen, i dham paracetamol, ja menaxhuam, ja ulëm temperaturën të merr. Edhe sot mora GP në telefon në mëngjes. Edhe më kanë lënë takim nga ora 11:15. Tani më kanë lënë takim, po është takim emergjence ky, ku duhet presësh. Dhe nga eksperienca unë kam pritur dhe 1 orë ca. Tani do ikim të bëjmë një kafe unë, që ta pi. Edhe pastaj do filloj të pastrojnë qik, sistemoj. You like banana? T'jap mami banane tani. Edhe kafja u bë. Fantastike, unë e vdes për këtë shkumën këshu, vdes. Edhe tani shkojmë pi kafen. Të ri një 10 minutë, sa dhe Bianca të hajmë mëngjesin, edhe pastaj vazhdojmë punët. Po mbledh rrobat që kemi tharë. Tani unë kam bërë një gabim aq të pafalshëm në jetën time dhe ndihem aq keq se s'ka ku të shkoj. I kam larë kjo ishte e bardhë. I kam larë rrobat e përzjera që zakonisht i fus me 40 gradë, i lava me 60 gradë. Edhe nuk e di se çfarë ka nxjerr boj. Edhe për shembull jam shumë e përzitur. Ky fustani i Biancës që ishte për Krishtlindje dhe unë nuk e kisha veshur asnjëherë. Është bërë blu. Edhe ky pellushi që kishte lart ka marrë një nuancë grie të shpifur që nuk i veshi kurrë. Kurse getat janë bërë blu. Se erdhi 3 piece set. Na e bën dhurat këtë vjet për Biancën, po i rinte shumë i madh vjet. Shikoni getat nga të bardha që ishin akull të bardha. Në më thënja, që them? Ja u them juve që të vini mend ju. Unë zakonisht peshqirat i vë me gradacion të lartë, apo çarçafët, apo gjëra kështu, po rrobat jo, sepse po qelloj një gjë e zezë atje, i shkatron të gjitha. Ka marrë të gjitha një ngjyrë si blu, për shembull ja dhe një gjë tjetër, që vërtet më vjen për të qarë, E re, e Mark & Spencerit, kështu. Tani, këtu presupozohet ishte bori bardh. Nuk është bori bardh. Unë ja vesh prap, po hajt më. Kurse rrobat të tjera, jo, çuditërisht jo, nuk më kanë marrë në një ngjyrë të keqe. Bianca më do gjatë gjithë kohës me këtë. Kështu që nuk mundem do të pastroj. Ajo gjë që bëra është Ajo që bëra është që nxora nga ky dollapi që ka Bianca të gjithë rrobat që janë të mia përgjithsisht, që kanë qenë para se të isha shtatzan dhe që isha me një peshë shumë të vogël sa tani. Kështu që do t'i nxjerr në shitje pjesën më të madhe. Edhe kaq, po duhet t'i heq qafe sepse po e mbaj, po më zën shumë vend me shpresën se unë do kthehem dikur ashtu. Ndoshta kthehem, po në momentin që kthehem jam shumë e sigurt që do dua të blej rroba tjera. Kështu që do shikoj çfarë ja vlen për të shitur dhe çfarë jo pastaj do ta hedhim. Kështu t'ju tregojnë çik sa kam bërë ato malin me rroba këtu me qese, që do t'i kontrolloj një nga një. Domethënë kur të kthehem
nga doktoresha. Kam këtë qesën që e di që e kisha bërë për të shitur. Dhe do t'i hedh të gjitha sot. You love your lunchbox? Good, mama. Kam një qese këtu, 2 edhe kjo 3. Të gjitha këto nuk është se janë për të shitur gjitha, sepse për shembull kam xhupa që më bëjnë, kam gjëra që më bëjnë, dhe ato që më bëjnë dhe që kam dëshirë t'i mbaj do t'i mbaj. Për ndryshe, të gjitha do t'i var tani aty, do i bëj foto, edhe do t'i hedh, nëse jo atje do t'i var këtu te dera këtej, edhe do t'i hedh për të shitur në Vinted, sepse më ka ngelur këtu. Pjesa më e madhe janë rroba zyre që unë i përdorja për në punë, se përgjithsisht ato blije, por hajt më, kemi punë domethënë për të bërë. Tani dolëm nga shtëpia. Edhe shikon çika rushin? Aruz dhe dusi? Është shumë e lodhur. Shumë e lodhur. Në shkojmë te doktoresha. Edhe të shojmë që më thot. Na dha ilaçe, sepse ka gjoksin pak të bllokuar, fytin pak të acaruar, edhe veshët pak të acaruar, kështu që i ka të gjitha, edhe do shkoj tani të marr atë, por, filloj bora, po bjen ca fije të holla bore, oh my god, oh my gosh, po, ti ki tani të farmacia, inshallah s'më thonë hajde mbas 2 orësh, se këta janë zot në ruj, edhe të marrim antibiotikun, të fillojmë që tani. Më iku Dita sot të le. Farmacia që neve shkojmë nuk e kishte antibiotikun që më dhanë për Biankën. Sepse nuk e kemi këtë lloj antibiotiku në stok. Antibiotiku që mora unë është më i fortë se amoksicilina, edhe nuk dua amoksicilin, se amoksicilin ka marrë gjithë kohës. Edhe më dha një antibiotik të ri për 7 ditë. Farmacia ime se kishte. Vuna në Google Maps farmacin më të afërt. Ika, domethënë kam një gjysmë ore që ec dhe më çoj në një qendër industriale. Nëse tani jam afër the range. Bianca në ka zënë gjumi. Temperatura e ka rënë një çik. Kështu që po shkoj të shikoj te the range, sepse plani im ishte që sot të shkoja të pastroja në mëngjes, dhe pastaj të shkoja në qendër tregtare për të bler ca rroba, për të bler ca dhurata për njerëzit që do bëjnë dhurata. Ja, kurse këta janë Nutcracker 25 Days of Christmas. Edhe është very nice. Edhe kjo këtu me këto. Qa fut atje vetëm një karamelet vodskët. No, it's nice. The Santa on a plane. 80 pound. Shikon se e lezetshëm që është. Po edhe 80 pound vallai nuk e marr. Tjetë një sy këtyre porcelanit. Më duhet një vazo. O, se të lezetshme këto. Janë të 4 edhe që ka 5.99. Nice. Decoration. Kjo që nga gjigande 10 pound. Kjo goca 8 pound. Më pëlqen kjo, po duhet kisha një tavolinë të madhe për ta vënë. 13 pound, very nice. Unë dua një vazë që të vë të lulen. Take a breath. Që nga qyria, jo nuk e dua. Nëjse, hajti edhe një sy. Këtu kemi zemrën e vogël. Nga këtu në shtëpi pastaj kam një 15 minutë që më duket. Po hajtë ma shohim. Se diga këto këtu këtë martë bardhen, apo këtë jeshilën. Në martë bardhen, se dua për lullin e krishtlindjeve, se shkreta po më thahet për ujë, ta vë këtu, ajo në fund grumbullon ujin dhe ato e mbledhin. Po këtë do marrë njerë si fillim, pastaj shohim e bëjmë. Kjo do jetë hera ime e parë që shikoj këtë the range-in ashtu si të duhet, sepse herë tjera nuk më lës Bianca as Mario. Por që ja për shembull gjithë kjo lulja falco, 29 pound, unë nuk i dua lulet origjinale në shtëpi, sepse më vinë veri manga dhe nuk dua. Bianca ka shumë frikë, kështu që edhe unë i kam frikë. Shohim. Kam vendosur të vendin perfekt për të bërë foto, ku duket bredhi. Ti ulesh aty edhe bën foto. Edhe shumë e lezetshme dekori, ideja se si e kanë menduar. Sa e bukur ky Santa. Shumë i lezetshëm. Shumë i lezetshëm. Pas ka zbukurime këtej sa të duash. Letter Santa Claus.
Kishim një pemë kështu me drunjë. Kemi lart në çati dhe nuk e zbriti Mario se s'kemi ku ta vëmë tani, se kemi vënë normalisht pemën e madhe, por që më përpara kishim ca drunjë kështu. Këtu pas ka një sektor aq i madh vetëm për Krishtlindje, se aty të bie të fikët, sinqerisht. Se lezetshëm. Oh. Sa të bukur ky çifti. Na duhet dhe një orë. O zot, sa s'na duhen neve. Unë pash dhe këto që ishin 3 pound, por kjo që ka marrë 5 pound, 6 pound se ishte ajo, është më e madhe dhe më pëlqen më shumë. Sa t'ju them, mbarova, mora të vazon edhe ca haribo për Biankën. Kisha marrë edhe një gjë tjetër për të vizatuar Bianca, ca letra. Po më kishin rënë nga karoca. Shkova për të paguar dhe nuk e kisha në plan të kthehesha më. Prit se po kaloj rrugën, duhet të dyja duart. Po shikoj rrugën una. Edhe kaq do presim Marion që të vi nga puna, që të vit marrë atë faturën dhe shtash. Të marrë atë prescription nga unë, o zot si që kam bërë. Edhe të shkoj ta marrë farmaci. Po, mami, sa u futëm në shtëpi. Shumë ftohtë jeshtë. Mami. Thank you so much. Oh, it's really loud. Është okay? Është më hajde. Nice! Ha? Lezetshme besoj. Është e lezetshme. Po ta kisha marrë të vogël do ishte më mirë. Po nuk e di më pëlqeu shumë kjo e madhja. Yes.
Pastrova shtëpinë. Dhe është një leck, një sistemi me tjerë e tjerë. Tani jemi në këtë situatë. Bianca ka ethe, kështu që po e kam mbështjellë me këtë rob di shamprin e Marios është i ngrohtë. Dritat i kam fikur, kështu që po i dedikoj gjithë kohën time kësaj. Normalisht. Edhe kaq, shpresoj të kaloj shpejt. Më ka ikur gjithë mbasditja në krah me Biancën. Tani do bëj një sallatë për vete dhe për Marion, sepse do bëj një sallatë për vete dhe për Marion, sepse nuk kam çfarë të bëj dhe të jetë diçka e shpejtë dhe e shijshme dhe e lezetshme, kështu që kjo është. Këto janë dy sallatat që bëra. E shikonin çik sa të vogla janë dhe shikonin çik të lëngun që kanë nxjerr këtu. Sa këtë çik të shikoni? Lëngun që kanë nxjerr domatja, vaj, limonit, gjitha. Edhe është kaq e lezetshme me një lugë ti ke të gjitha. Tani kur të vi Mario, do pres ca copza të vogla buke dhe do t'i vë kështu anash. Se po i vura që tani do qullen, kurse kripa dhe marinimi i bën shumë i mirë vetëm sa do nxjerrë më shumë lëngë dhe e bën më vërtet shumë të shijshme. Edhe me kaq po e mbyll të video sepse Bianca nuk ndihet dhe aq mirë, kështu që duhet të fokusohem shumë tek ajo. Ju puth fort dhe bashkë do shihemi nesër.